Kosova nuk ka mundësi të mëdha për të eksportuar prodhime të ndryshme, mirë po ka mundësi që të importojë para të gatshme. Këtë mund të arrijë përmes zhvillimit të turizmit malor. Bjeshkët e larta dhe relievi i bukur malor po vazhdojnë të joshin turistët nga vendet e rajonit, por edhe ata evropianë dhe nga vende të ndryshme të botës. Ajo që i tërheq turistët e huaj në bjeshkët e rrugovës së Pejës është natyra e pastër dhe e qetë malore. Plaku i kësaj ane, lautari Hysem Kurte nga fshati Stanka, i thotë se kjo zonë kufitare ka një rëndësi të madhe historike, është zonë ku vazhdon të ruhet tradita e lashtë e mikpritës dhe e bujarisë shqiptare. Plaku dërgon porosi për të rinjtë që të mos e braktisin vendin, por edhe kërkon ndërhyrjen e autoriteteve për të krijuar kushtet për turizmin malor. Shiqoni, historia e kësaj zone është histori e gjatë edhe histori shumë e bushme. Në këtë vend jemi autokton dem babadem. Është vend që është në alsin mbi detare diku 1600 metra. Këto bjeshk gjithmonë kemi jetuar këto bjeshk edhe gjithmonë këto bjeshk i kemi mbrojt prej armiqve, e sidomos prej malazezve, se fshati jon e ndan malin e zi me Kosovë. Kështu që njerëzit këtu gjithë jetën pothuajse përpara. Gati ton kohën njerëzit këtu as nuk janë zhvesh me flajt, po kanë flajt veshun për shkak se nuk o ditë se kur kanë me sulmua, edhe o dasht me kënë gjithmonë përgatitur. Kështu që ky vend është vend veç Zoti si ka ditë me fal bukuri për pa ndresh kur gjatë dora njerit. Veç ka ka ndresh Zoti. Jonë bukurit natyrore që besoj këtu, ndoshta më duket mua veç besoj që dhe qashtu është që nuk ka vend më i bukur se ky vend në botë. Përveç luftës edhe nevojës për të mbrojtur nga armiqt, me se kanë jetu banorët e kësaj zone, me se janë marrë? Banorët e kësaj zone gjithmonë në kemi jetu me blegtori. Se ky vend është bjeshk e nalt, këtu nuk është bo as gruni, as kolomoqi, as nuk janë bo pemë, as janë bo perime, e me blegtori. Kemi jetu me blegtori, me dhan, edhe me kemi majt edhe lopë. Kështu që njerëzit kanë jetuar me qëto krejt këto vene në atë kohë, për para njerëzit i kanë kosit me dorë për me sigurua ushqimin, përdimen me pas përdimen, se tjetër kas kanë pas ka me marë. Kështu që o kjenë një jetë pak sa e mundimshme, dhe që o kjenë një jetë shumë e lezeqme që edhe o kjenë një dashnin me zveti dyqysh e pa para pame. Kështu që shumë kisha pas dëshirë edhe një herë mu këthyë që e dashnin mes nesh që shë kjenë atëhere. Bike që tu në këtë vend, se kjo është vend malor. Ka ndodhë më ra borë dhe 1 metër e gjysë. Që tu ka ndodhë për shemull, jem mbet pshelë, s'kem pas atëre bjetë me qelë rrugën. Jem ledhë këtë katundi, e kem qelë rrugën të njëni tjetëri, e kem qelë rrugën për i bore deri atje ku o dasht me shku atë gjonja që jënë kënë, se në qatë livadhë që është, kosit livadhë jo vu, qatë e sona, edhe o dasht qatë me i qua gjonë. Kështu që, kur o bon bore madhe, s'ka mujt një njerë atë rrugë me qelë, jënë bledhë katundi, ja kanë qelë njëni tjetërit, edhe i kanë një muaj i kem qelë. Tonë ditën kanë punua në mbrëmje, jemi mbledh për natë herë të njoni, herë të tjetri, kemi lujt kapuqa, kemi lujt letra, kemi kënua, kemi lujt lojna tradicionale që o kjenë një lezet shumë i knaqshëm, që shumë kisha pas qef edhe njëherë me mujtë e me këthyet qatë dashnin me zveti, se tash jonë kushtet shumë më të mira, dashnia veç kara, nuk është ajo dashni që o kjenë dikur. Kështu që me kesharje thëmë që është një gjonë shumë e keshe për ne. Me që ky vend është mbajt me shumë fanatizëm, madje edhe me sakrificat mëdhaje, me mund të madh, cila është porosia e juaj për brezat e rinj? Porosia ime për brezat e rinj është kështu. Ju kisha bo apel brezave të rinj, që katë do që të shkojnë, se kushtet njerëzit i kanë shpërndane për botë. Por kisha bo apel që katë do që të shkojnë, ka do që të veprojnë,
le të kthejnë kryet ka vendlindja, ka vendi vetë, le të kontribojnë në këto toka që nuk ka plomb toke këtu që nuk është e lame me gjak. E sot, në këtë periudhë, në këtë kohë, me lëshua me vetë dëshirë, është mëkat shumë i madh. U kisha bo apeltrive që t'i kthehen këtyne trevave se a peshe që është tu zhvillua tash ekonomia edhe këtu, jonë tu zhvillua sanet me hotele, me villa, me çdo gjë që është në interesin e popullit. Kështu që mu kthye këtu është shumë mirë. Edhe ky vend, në krejt botë, për shëndetin e njerit nuk ka vend më i mirë se ky. Këtu, kur t'jetojsh, këtu i shënosh sikur na thomë sikur peshku. Do thotë, konsideroni se autoritetet lokale dhe ato qendrore duhet të investojnë të përgatisin infrastrukturën për investime në këtë zonë në mënyrë që kjo të zhvillohet dhe këtu jeta të vazhdojë siç ka vazhduar me shekuj. Institucionet këtu vetë krejt çka kanë investuar në këtë trev të Rrugovës, është që do rrugë na i kanë rregulluar. Tjetër gjë absolut shteti në këtë vend nuk ka kontribuar, nuk ka investuar. Kështu që çka është një mëkat shumë i madh, se ky është vend shumë i mirë për blegtori, për bujqësi, është vend i mirë, është vend këtu, i dashur shteti me kontribua, me ringjall këtë vend, është mëkat shumë i madh se këtu, ky vend është vend i bukur, edhe për dimën, po edhe për verë. E ka të vlerëtën e vetë, e ka të shihëretin e vetë, e ka të meritën e vetë. Kështu që i dashur shteti me kryo ma shumë pak në këtë vend. Që për shembull folim pak më parë për këtë fshat. Qëtu e kem kufinin. Me shekuj se qëtu dem babadem jëm kjerë në qëtu. Qëtu njerëzit e kanë lënë jetën. S'ka plomb tokë që s'është e lame me gjak. Bimësia, pishat, kullotat, rrjedhat ujore e shumësia shpendëve të ndryshëm dhe natyra e bukur e bjeshkëve të Rrugovës ka edhe pasuri të madhe të botës bimore shtarzore. Shoqata e gjahtarëve e Rrugova kujdeset që kjo pasuri bimore shtarzore të ruhet dhe të pasurohet më tej, gjithnjë në funksion të zhvillimit të turizmit malor në këto anë. Në bjeshket e Rrugovës gjinet gjitha kafshët e egra. Edhe e kem shoqatën Rrugova, e kem formua që 10 vite, do me thonë gjitha shtazet që janë në Rrugovë ekzistojnë edhe o gjenja shumë e mirë tyne. Cilat janë kryesisht ato kafshë? Gjinet arusha, ujku, dhia ege, kaprolli, gjitha do me thonë dhejl pra lepri, gjitha shtazet që ekzistojnë do me thonë në këtë trev janë me bollek edhe janë shumë gjenit mirë, po falë edhe neve ka pak për kujdesin e tyne, edhe populatat vedisua, do me thonë, edhe për ata janë edhe shumimi edhe janë shumë gjenit mirë. Ju si shoqat, sigurisht që keni trashëgu një periudhë, një fazë shumë të vështirë, ku pas lufta na ka sjell përveç dëmeve materiale, edhe kemi humbur nga bota bimore dhe shtazore, kemi humbur shumë. A është rikuperuar natyra? O rikuperuar dhe nuk është keq, po me gjitha do me thonë na jem angazhua me forcat tona, do me thonë me mundin tonë, çdo gjë kem bojnë ta mbrojmë shtast edhe të vinë aty ku duhet, që mos i zhdukin, mos t'jenë në atë nivelin ma tull, po t'jeti me shumi sa ma të madh. A ka gjëti ilegale ende? Ekzistojnë ka pak, po falë shoqatës, edhe ajo shumë është duk, nuk ka shumë, ka aty këtu ka pak, nuk e përjashtojmë, po me, do me thonë, pesi ka ekzistuar shoqata që 10 vite mas jo, është gjithçka në nivel. Përveç kafshë ju kujdesin edhe për natyrën, natyrisht se është pjesë e obligimeve tuaja. Normal se pjesë e natyrës edhe kafshët janë pjesë e natyrës edhe do me thonë na me gjitha forcat tone i mundua që t'i rujmë edhe t'i kultivojmë sa ma shumë të tjetë. Kjo botë e pasur bimore dhe shtazore, sa i ndihmon turizmit malor? Edhe ajo i përket turizmit, edhe gjithë shkaj, do me thonë, kur i ke shtazë, i ke, do me thonë, natyrën e ujnat e gjitha, do me thonë, natyrë, Rrugova është një tref shumë e madhe, do me thonë, edhe me gjitha resurset natyrore që ekzistojnë, edhe ato ekzistojnë në këtë natyrë. A ka njerëz që vinë kryesisht për të hulumtuar botën bimore dhe shtazore kënej? Ka shumë njerëz që vinë edhe gjatë
do me thonë periudhës verore, do me thonë se dimrat janë pak më tashpër, më të vështirë, do me thonë verës po ka më shumë se sa dimrit. Na jem rrit e lejnë këto treva, do me thonë me gjitha mundet babgjysh të kanë ekzistua dhe kanë jetua këtu. Po na jem pasardhës se tyne, do me thonë që mundohem të marrim me gjitha mundësi që i kemë. Kurdo që ka vizituar këtë zonë malore me lartësi mbidetare mbi 1600 metra, ka mbetur i mahnitur. Afaristi Jahiri Miranën nga banja e Stogut thotë se kishte ardhur këtu para disa vitesh për të kaluar çaste pushimi, mirë po kishte vendosur që kursimet e tij familjare të investojë për ndërtimin e pushimoreve, gjë që është dëshmuar si investim shumë i arsyeshëm. Jahiri erdhi këtu për të pushuar vetë, por krijoi kushte për të pushuar edhe të tjerët. Mund të them se ky është vendi më i bukur në krejt Rrugovën. Mund të them që edhe në krejt Kosovën. Stankaj se pare ka lartësinë mbidetare rreth 1700 metra, çka është edhe shumë e rëndësishme për shëndetin e njerëzit. Unë këtu rastisht kam marrë në Stankaj me pushu, mirë po, tu e pa bukuritë që i ka ky vend, kam vendosur edhe me investu. I kam investu 3 villa, po jam shumë i kënaqur me to, po edhe pushues janë shumë të kënaqur, sepse edhe ata mahniten kur të vinë në këtë vend. Mirë po, ky vend ka nevojë edhe për disa ndihma prej shtetit. Këtu është shumë e nevojshme energjia elektrike që është shumë e dobët, edhe rrugët, një pjesë e rrugës është shumë e dëmtuar. Unë i kisha bë apel edhe shtetit me pas dorë më shumë në turizëm, sidomos në turizmin malor, sepse na vetëm këta kemi. I shduf me investu më shumë, sepse na edhe me pak këto investime që i kemi këtu, kemi arrit me pru turista edhe prej Shqipërie, edhe prej Maqedonie, edhe prej Presheve, Medvecë, Bujanovcit, të cilët dohen shumë të kënaqur. E kështu që shpresoj që në të ardhmen shteti e shiqon me një sy tjetër turizmin malor, edhe vendos të investoj sepse ja vlen, që mos na dalin parët jashtë shtetit. Sepse ne ashtu shpenzojmë gjatë verës të gjitha mjetët që i kemi, edhe diaspora që na i bjen këto mjetë këtu monetare për qesim jashtë shtetit. E i shduf një pjesë të analim këtu. Në cilën stinë është më e bukur Stankaj, apo zona e Rrugovës? Stankajt të gjitha stinti ka të bukura. Pranverën, verën, vjeshën, dimrin. Pranvera këtu është më e vonshme, vera është e vonshme po ashtu. Vera është me plot lule. Ky vend ka me mija lloje luleve. Dimni, siç e shihni, dimni është i mahnitshëm. Bora reziston këtu deri në kohë të vona. Bora gjithmonë trashësia e borës, niveli i trashësisë të borës është gjithmonë më i lartë se në vende të tjera. A ekziston mundësia që në këto hapësira të ndërton pista të skijimit? Po sigurisht po shteti duhet me bani fizibilitet, ka vende të bukura, ka vende, mos ta çojmë parën në Serbi, në Maqedoni, në Bullgari, në Malzi. Kryesisht pronat tu janë prona private. Po, kryesisht janë prona private, po. Atëherë, çfarë mund të bëjë shteti që këto prona private të shfrytëzohen në të mirë të zhvillimit ekonomik të vendit, të zonës në veçantë? Po shteti se pare duhet kujdeset për infrastrukturë, sepse rrugët, siç e thash, janë shumë të dëmtuara. Mandej vjen energjia elektrike. Burime të ujit ka mjaft, po duhet edhe ato të bëhen disa rezervuar për rezervimin e ujit, sidomos gjatë stinës verës kur ka turista dhe dimrit ka shpenzues më shumë. Edhe cilat janë përshtypjet e turistëve që ju vizitojnë? Përbes mahniten kur të vinë. Mahniten. Është një vend që nuk mundesh me përshkru. Është një bukuri ndoshta që mund ta krahasojmë edhe me Alpet e Zvicrës. Duhet investime, shteti duhet kyçet. Ne privat me mundësitë tona kemi bën mjaft. Siç e shiqoni edhe shtyllat elektrike vetë i kemi vendosur, dritat vetë i kemi vendosur me buxhet ton. Dhe siç ndodh zakonisht në rajonet e tilla strategjike turistike, investimi tërheq investimin. Përmbushja e kërkesave të pushuesve që nuk janë të paktën në të gjitha stinët e vitit, kërkon edhe ambiente shlodhës, por edhe ofrim të ushqimit tradicional. Biznesi familjar Kulla e Rrugovasit ofron akomodim dhe ushqim tradicional, duke i shërbyer kështu edhe bujtinave të tjera në afërsi. Prandaj edhe pushuesit të mbeten të kënaqur me ato që ofron natyra, por edhe me ofertën turistike. Të zonë na tërheq pamja, natyra, vendi është shumë i bukur. Vim këtu për me pushu me fëmijët kënaqen, dalin lozin, vendi është shumë i bukur, çdo gjë është në rregull këtu. A vini shpesh? Po, vim shumë shpesh, sidomos këtu te villat Madison, që i plotësojnë çdo kusht që neve na duhet për mu, për burrin, për fëmijët, për krejt. Çfarë ju tërheq më tepër në këtë zonë dhe sa shpesh vini?
Në këtë zonë na tërheq natyra, pamja, bukuria që ka ky vend dhe këtu vim shumë shpesh me fëmijët, me familje, kënaqemi. Cila është tina më e preferuar kur ju vini këtu? Çdo stin këtë vend ka bukurinë e vet, dimri, pranvera, vira, vjeshta, çdo stin. Çfarë i preferoni atyre që kanë nevojë për natyrën? Për natyrën ka nevojë çdo njeri. I riu, i mosha mesme, po dhe sidomos mosha e vjetër e prindëve tonë, ju preferojmë shumë për me marrë këtu sepse njëkohësisht është shumë e shëndetshme, edhe shpirtërisht edhe emocionalisht ndikon në çdo gjendje shpirtërore të njeriut. Atëherë zonë, kosta e qëndrimit këtu, a është e lartë? Kostoja është pak e lartë, mirë, por të marrë parasysh të mira që përfitojmë nga ky vend, atëherë janë të përballueshme. Gjithsesi, këtu vinë ata që kanë. Kënaqësia vizitorëve nuk ka të bëjë vetëm me natyrën e bukur e shlose dhe me akomodimin, por edhe me ushqimin tradicional që ofron kuzhina popullore e Rrugovës. Xhafer Exha i thotë se ka shëtitur gjithandej në Evropë për 51 vite, por askund nuk është ndjerë më i qetë dhe më i plotësuar se sa në bjeshkët e Rrugovës. Zona e Rrugovës është numër 1 sa i përket perëndimit. Kjo numër 1 nuk vjen shprehje restoranat atje të Mashtuit. Restorane veçantë, haja tradicionale, e shishme, krejt vendore, kur gjo s'ka sene kimike diçka, veç krejt vendore, krejt e bujqësisë t'i venit këtu. Për natyrë më s'plasim. Kjo natyrë mund të më kone pari në Evropë, si veni si këtu. Këtu, marë në pushime, unë më s'marë 10 herë minimum, është e pa mundshme. Më s'më mirë që sa orë. Këtu nuk ka negativ kur gjë, veç pozitiv. Prej bukës misrit mjanis, deri në mishnat të në lojeve, s'ka vrejtje. Çka duhet me bo shteti këtu për me ardhë ma shumë vizitore? Çka ta merr mendja aty? Shteti duhet me investu në rrugë, mas pari në rrugë, si për shembull tash menziken dalë, rrugë shteti numër 1 më investu, se janë fitimet të shtetit, mund ndihmu këtyne pronarëve, mund ndihmu, mi u lehtësu tatimin, më dho mundësi, më ardhë njerëzit këtu. E ju, si kanë përpullun, me bo hymjen me pagun në Gryk Rrugovës, kur do marrë për pjetë. Ata jo. Ata mja u nalë bukën ju, se ajo nuk vjetë shpreje. Pra, edhe 50 euro në të bo hymjen atje, për më hinë Rrugovë, kushtin e nalë s'ka. Kërqysh. Na pëlqen njeve, edhe pronarët më na prit shumë mirë, jo po mirë, por shumë mirë. Të kënoqën më tana. Pej as